Në Durrës është mbajtur seminari Media dhe Zgjedhjet, në të cilin kanë marr pjesë përfaqësues të OSBE-s, ekspertë të medjave dhe gazetarë të qytetit. Tema të këtij seminari ishin sistemi zgjedhor në Shqipëri, amendamentet e reja të kodit zgjedhor, reforma administrative dhe zgjedhjet lokale ndërsa në pjesën e dytë të këtij seminari u trajtuan tematikat e kodit të sjelljes për median gjatë fushatës elektorale, si dhe ajo e raportimit të zgjedhjeve në mënyrë profesionale. Shqipëria si një vend me tranzicion nga të gjysmë shekullor vjen të ketë probleme të pavarësisë editoriale, e cila në shumë raste mbetet peng i politikës së dy kaheve. Si pas raportit të Oso Baez dhe Othir, për vëzhkimin e zgjedeve të vite 2011 dhe 2013, thuhet se me gjithë media është ndarë në linja partjake, pluraliteti dhe larmia e operatorve në tregur mediatik i lejoj zgjedhësit të zgjithin me si numri alternativash politike. Në raport, thuhet gjithashtu, se shpesh në kundërshtim me ligjin media audiovizive pasqyroj anëshmëri politike gjatë mbulimit të fushatës, duke i ngrënë ko partive më të vogla. E veçan të zgjedhjeve të vitu 2015 është fakti se votat e hedhura në kutin e gabuar cilësojnë të vlefshme, pasi kjo konsiderot tashmë një gabim njërzor, i cili nuk mund t'i mohoj vëtuesit vullnetin e votës. Seminari u organizua nga Institutis Shqiptari Medias në bashkëpunim me monitoruesit ndërkomtar të zgjedhjeve në Shqipëri.